بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد في اللي مشت فلندروي الله عز وجل لتلي نمنصوي تصوت توبوي مي تاكوي من كنفن لوس الله عز وجل تياشتو سيش نتوبوي صوت كنفن الله عز وجل نتوبوي جنتة أتي الله عز وجل فضوا إن تعدوا نعمة الله لا تحصوها Nëse ju i llogaritni dhuntit e Allahut Azza wa Jalla, s'ka mundësi të i përthakoni ato. Do thotë, mesazhi i Allahut Azza wa Jalla është i qartë, që dhuntit e Allahut janë shumë, mirësitë e Allahut, që Allahu Azza wa Jalla ka dhënë njeriu janë shumë, shëndeti i tij, pasuria e tij, familja e tij, frymarrja e tij, shikimi i tij, dëgjimi i tij, shëndeti i tij, e shumë mirësi tjera që ne i përjetojmë, i kemi, i shijojmë, i shohim. Gjitha janë dhunti dhe mirësi prej anës Allahut Azza wa Jalla. Mirë po dhuntia më e madhe, mirësia më e madhe s'ka fare dyshim që është dhuntia e imanit, të qenit musliman. Nëse gjitha dhuntit i merr edhe e krahason me dhuntin e imanit, s'ka mundësi asesi do thotë që të barazohet njëra me tjetër. Sepse ka mundësi mos e pas dëgjim, ose mos e pas shikim, ose mos e pas shëndet, ose mos e pos pasuri, ose familje. Mirë po me gjitha që jetot, mirë po pa iman nuk jetot. Imani është ajo ma e shtrejta, ma e vleshmja, ma e mira, të cilën e posedon njëri. Do thot, kure ke një shtrejt, kure ke një matë vleshme, e ruanat, e kultivonat, e doat, për këtë arsye, besimtari, kure di që islami, ose imani i ti, qenë ka jo ma e shtrejta, ma e mira, ma e vleshmja, e cila e ngrit, e cila e dalon prej kafshëve, e cila e dalon prej qerve, e cila e ngrit të Allah Azza wa Jalla, normalisht mundohet që të ruan atë. Prej karakteristikave të imanit, është imani shtohet edhe paksohet. Imani shtohet me veprat mira, kurse paksohet me gjuna dhe paksohet me mëkat. Nëse ti si musliman e kupton realitetin e imani që e posedon, edhe e di që imani shtohet edhe paksohet, atëre mundohet që ti, ta shtosh imanin tanë vazhdimësi, ta ruashat, ta kultivoshat, edhe mosat dëmtoshat. Prandaj, ka orë me një hadith për Ameri sallallahu alejhi dhe sellem që transmeton Amr ibn al-As, i cili thot, se për Ameri Allah të zogjel ka thonë, që inel imane le jahluka fi gjofi ahadikum, kema jahluku thob, imani vjetrohet në gjokë se tuaja, ashtu si që vjetrohen edhe rrobat tuaja. Prandaj thot pejgamberi sasem, feserullaha en ju gjeddide el imane fi kulubikum. Lut në Allah në zëvgjet që Allah të ashtoje, të ripërtrije imanin në zemra tuaja. Me këtë hadith pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem qarta bën me dije që imani pas ka nevoj për ripërtrije. Ripërtrija e imanit normalisht që bëhet me veprat mira, bëhet me punt mira, bëhet duke e largu harameve, duke i hik gjunave. Për ndryshe nëse imani nuk shtohet, imani do të bie. Imani nuk qëndron konstant. Do thot që imani nuk qëndron me një vend. Ata që thonë se imani qëndron me një vend, edhe nuk shtohet edhe nuk paksohet, ky nuk është besimi i muslimonit. Nuk është besimi i islamit. Sepse atëre për ndryshe edhe ti, edhe Ebu Bekri jenit njëjtë, edhe ti, edhe Omeri jenit njëjtë në iman. Ska mundësi me qenë ashtu. Nuk ka mundësi me qenë një njëri i cili është i kapër për fen e Allahut Azza wa Jalla, i cili vjen në xhami 5 kohë, edhe një besimtar i cili thot vetes musliman, mirë po se është nuk i bie Allahut Azza wa Jalla, ose nuk është i kapër për fen e Allahut Azza wa Jalla, ashtu siç e i kapër edhe ti. Do thotë që ata dy dallojnë, ju dy dalloni njëri me tjetrin. Prandaj besimtari ka nevojë normalisht që ta shtojë imanin e tij. Ta ripërtrijë imanin e tij. E me ripërtrirjen e imanit të ti, normalisht që të shtohet edhe imani, edhe pasi që shtohet imani, normalisht që e del pasaj edhe ku, del në gjymtyrë. Kemi njerëzi të cilët pretendojnë që zemrat e tyre i kanë bardha, zemrat e tyre i kanë pastra, mirë po realisht veprat e tyre janë të zeza, veprat e tyre janë të këqija, e kur veprat bien desh me pretendimet e tu, atëre normalisht që ka defekt, ka problem. Do thot që ti realisht nuk e ke kuptuar esencën e imanit. Ti nuk e ke kuptuar esencën e asaj që ti e posedon ose asaj që ti e shpreh me gjuhën tënde. Imani siç e theka
është vepër, është një shprehje, ajo duhet që të punot, duhet që të kultivohet. Ajo është më e shtrejta që ne e posedojmë. Më e bukra, kurse kur bie normalisht që shihet edhe më vonë, zbehet imani, zbehen veprat, dallon, do thot, veprimtari, dallon veprimtaria jote, bien punët e tua deri gjë ke qenë më i mirë, deri gjë ke qenë do thot më i fortë, tash je dobësu, tash kera. E andaj Allah Zogjet thot ju thebitu lëdhina amenu bil kovli thabiti fil hajati dunja vë fil akhira. Allah e forcon ati cili beson me fjallën e fort, fjallën e qëndrushme që këtë rast është fjallë la ilaha illallah. E fjallë la ilaha illallah normalisht është fjallë e madhe që ne e shqiptojmë, mirë po realisht është në pyqe se ti sa i beson edhe sa e shton atë. E thot Allah Zogjet ata që besojnë edhe ata që punojnë, normalisht që Allah Zogjel do t'i përforcoje ata në dunjo dhe në akhirat. A i cili mundot t'a ruaje imanin e ti, t'a shtoje imanin e ti, normalisht që Allah Zogjel do t'a shë problem për këtë mërsi. Allah Zogjel thot, Walledhine gjahed u fina, le nehdijen ne hum subulena. Ata që përpiqen në rrugën ton, që mundohen në rrugën ton, ne pa dyshim që ata do t'i shpërblejmë, ata do t'i forcojmë, ata do t'i përqendrojmë. E Allah Zogjel thot, Inne ledhine kalu, Rabbun Allahu thumme stekhamu, te te nezzelu alejhimul melaiketu, ella te khafu ve la te hzenu, wa epshiru bil gjennet i leti kuntum tu adun. Ata që thonë, ose që thanë, se Zotë i tyre është Allah Zogjel, edhe pastaj u përqendruan në këtë rrugë, Allah Zogjel do t'i ruan ata, do t'i shpërblen ata. Qëfar shpërblimi Allah Zogjel ju jep atyre? Allah Zogjel në fund të jetës atyre. Allah kur a merë shpirtin atyre, normalisht që vjen meleku dhe i thot, mos u frikso, edhe mos u piklo, mos u mërzit, për shak se ti ashtu siç e ke ruajtur fen tënde, Allah Zogjel do t'ruaj edhe ty, Allah Zogjel ashtu siç ti je forcu, Allah Zogjel do t'forcon me lejnë Allah, mos u mërzit për familën tënde, sepse familën të cilën ti e le pasteje, ka kush kujdeset për ta. Ashtu siç ashtu kujdes Allah për ta, kur ke qenë ti në mesin tyre, Allah do të përqëndrohet, Allah do të kujdeset për ta edhe pas vdekjes tënde. E normalisht që gjunat, shoqëria e keqe, fitnet e ndryshme, sprovat të cilët i përjetojmë ne, normalisht janë prej faktorëve që neve na dobësojnë imanin. Prandaj nëse i merri shikon historinë dhe i shikon të parë tonë, selefin, dhe i shikon poshtë do thotë gjeneratat që kanë ardhur pas tyre, ta bëjnë të gjitha do thotë gjeneratat e para, ke për me pas e sa janë për kujdes ata për imanin, dhe si e kanë rujt ata imanin. E kanë di që është ma e vleshme, ma e shtrejta. Pra ndaj thoshte Omeri, radionë, thoshte, ejani, ne tulemi edhe tashtojmë imanin. Do thot, ejani të rrim, ejani të përmendim Allahun, tashtojmë imanin ton, të kujtojmë gjennetin, të kujtojmë akheretin, të kujtojmë gjennemin, tashtojmë në imanin, sepse në këtë form ka mundësi për me shtu imanin ton. Apo? Qëndrimet e tona që janë sidomos tash mezhliset e dijes, këto mezhlise do thot ku ka ligjërata, normalisht që shtohet imani. S'ka mundësi i besimtari me qëndrume në vend ku përmendet Allah Zogjel, ku përmendet feja e ti, ku mësohet feja e ti, vetëm se mos t'i shtohet besimtarit imani i ti. Për këtë arsye është mirë besimtari vazhdimsi ku ka ligjërata që të prezanton, edhe të mëson, edhe të dëgjon, edhe t'ulet e veçanti tash kur është muaj Ramazanit, ku normalisht prej neve kërkohet që tri për tri e imani jun, që shtohet imani jun. E se lehu do thot parton, kur i shqipshin qërë, i thyrnin edhe i thoshin atyre, ejani që t'ulemi dhe i tashtuin imanin ton. Abdullani Mesud i thoshte, ejani që t'ulemi edhe tashtuin imanin, madje prej luqeve të Abdullani Mesudit, ishte Allahum me zidni imanin, o Zot mashto imanin, wa yaqinan wa fethen, o Zot mashto imanin, mashto bingjen, edhe mashto diturin e thedh në fen e Allahut Azhajal. Muadhim në Xhebeli poshtë thoshte, ejani të ulemi një çast, ta përmendim ne Allahun Azhajal. Sot ne për shka thirëmi? A thirëmi ndonjëri mi thon ejani të shkojmë në ligjërat? A thirëmi dikon? Jo. Në përgjithësi kur i thirëmi njerëzi për shka i thirëmi? Ejani që turmi të pim ka një kafe dhe bëjmë mohabet, apo? Mirë po mohabet i kot. Gibet, bartje fjalëve, akuza, shpifje, ose ndeje për çështje të kota që nuk kanë bëjmë asgjë me imanin e besimtarit. Për këtë arsye, në përgjithësi e shef që neve shpesh, me ndejët e tune na bi imani, nuk na shtohet imani. Po edhe nëse qëndrojmë në xhami, nuk ka shkush qëndrimi jo të xhami më të shtu imani. Vesh prezenca jote në xhami nuk ta shton imanin.
Që ti nëse nuk punon gjua jote, nëse nuk aktivizohet, edhe trupi jote, gjymtyrët e tua nuk aktivizohen, nuk lexojnë, nuk shtohet imani. Normalisht, ti ka mundësi me qëndru në xhami 10 orë, ka mundësi me qëndru tash në fund të Ramazanit në itikaf, ama imani jote nuk shtohet. Pse se tan konje e marr me gjërat kota, e marr me muhabete, e marr me çështje dunjos, e ata çfarë thoshin? Thoshin do të thotë e jani që të ulemi ta përmendim Allahun. Ta shtojmë imanin ton, ta kujtojmë xhenetin, ta kujtojmë ahiretin, të na zbutet pak zemra. E me këtë normalisht që shtohet edhe imani. Adhoni Abdullah ibn Rawaha i mirte për rrugë njerëzit që ishin, i kapte për dorë dhe i thoshte atyre e jani që të ulemi të besojmë një çast ta përmendim Allahun e kështut, na shtohet neve imani me adhurimin e ti, e ndoshta Allahun neve na përmend me faljen e ti. E do thot që ka mundësi që ulja jote një çast që e përmend ti Allahun e Zotit Xhelalu e të bije shkak që Allahu Zotit Xhelalu do thot ta ruaj imanin edhe ti falë gjunat e tua. Ebu Derda thoshte prej mençuris, mendje precise besimtarit është ta dija ai shtohet imani apo i paksohet atij. Shikoni. Thoshte Ebu Derda për i menquris muslimonit, është ta kuptoje apo i shtohet imoni, apo i paksohet ati, si e kupton besimtari apo i shtohet apo po i paksohet imoni ati, shumë e letë mbas veprave të ati. Kur ti deri gje ke qenë më i mirë, ke qenë më i hajrit, xhamin se ke lënë, librin në Allahut nuk e ke braktis, dhikrin e sabot, mbrëmjes, nuk e ke lënë, mirë po ma vonë e shef që qëshja jote azbe, ke ndryshu, pamja jote fetare e jashme ka ndryshu, deri gje ke qenë ndryshe, tash e ndryshe, veprat e tua kanë qenë më mirë, tash e në më keq, atëherë dije që prej mendje presis tënde, duhet me qenë që ti e ke kuptu se kera, je zbe, imani jo tash zbe, ashtë dopsu, kurse thoshte Ebu Derda, prej mendje presis, menqurisë e muslimonit, ashtë ta kuptoje se si shejtoni e mashtron me vezveset e ti. Si shejtoni i vije me vezveset e ti edhe e mashtron atë. E nëse ti e kupton këtë realitet, atëre normalisht që çështja jote do të jetë më ndryshe. Ke për me kuptu kur është dobësimi jot. Normalisht imani u ceka nuk ka mundësi me të qenë konstant njëjtë. Nga njëherë bie, nga njëherë shtohet. Mirë po kur bie, ajo më e mira në atë moment është që ti e ke kuptuar që imani jot ka rënë. Po ashtu, thoshte Umair ibn Habib al-Khatmi, thoshte që imani shtohet edhe paksohet. E i thënë si shtohet edhe si paksohet ja Umair. Tha Omeri, nëse ne përmendim Allahun, e falëndurojmë Allahun, e lartësojmë Allahun, do thot, ne e përmendim Allahun, themi Subhanallah, themi Elhamdulillah, themi Allahu Ekber, kjo neve na eshton imanin, kjo eshtimi imanit, kurse ne nëse e humim këtë, nëse e braktisim përmendjen Allahun, nëse ne e harrojmë Allahun, nëse u qelë, kjo neve na e pakson edhe na e dobson imanin ton. A shpyet, Abdurrahman ibn Amr el-Euzai, Rahimullah për imanin, a shtohet ka thonë po, so shtohet, ka thonë shtohet imani deri sa bot sa malit, ka thonë e a paksohet, ka thonë paksohet deri sa nuk mbetet asgjë prej ti, do thot që imani pas ka mundësi më shtu, dhe pas ka mundësi me u paksu, kurse kure pyetën Imam Mahmetin, se a shtohet imani, Imam Mahmeti tha po, shtohet imani deri sa arrin, tha kulmin sikur se shtatë qiejt, a paksohet, tha paksohet, deri sa rrin fundin, ajo që është do të 7-4-9 tokë, do të thotë që pas ka mundësi që imani që të ngritet lartë, dhe pas ka mundësi do të thotë që imani që të paksohet, edhe që të bie do të thotë që të shkatërohet tërësisht. E prej neve çfarë kërkohet kësi raste? Prej neve kërkohet kësi raste që ne të përpiqemi, të mundojmi të marim çdo shkak i cili neve na shton imanin ton, na e ruan imanin ton, dhe të mundohemi të ruajmë imanin që mos bie deri në atë nivel sa ti nesër nuk e njëmë me vetën tënde. E ke po deri gjenë, do shë e ke falë namazin pesko, mirë po sot nuk e falë. Sot e falë vesh në Ramazan, teraviti falë vesh Ramazan, agjeron vesh Ramazan, dhe po ashtu, po ashtu do thot, e di mirë që pas Ramazani ti ke për me praktis namazin tana. Po, e praktis, pse e praktis? Për shak se ti nuk ke mësu, nuk e ke kuptu që imani nuk mbetë vetëm se maqë, po imani do punë, imani do pa që tërvepra që eshtojnë atë. E me lena Allah të zëgjel, unë do t'i përmendi shkurtimisht, për shak se ko është ma e ngusht, do t'i përmendi disa vepra, që neve në e rrisin imonin, dhe po ashtu vepra të cilët neve në adopsojnë imonin, sa do pak, pasi që jemi në Ramazan, ti veprojmë ato, ti punojmë me to, ti shtojmë ato, me lena Allah të zëgjel. Normalisht, unë e përmendi dhe ligjëratën e kaluar,
Kur folëm për çështjen e agjërimit të ceka dhe thash që pejgamberi Allahu ta sugjer ka thënë so mu xhunnetun. Agjërimi është mburoj. Me një hadith tjetër thotë pemsem e so mu xhunnetun ke xhunneti ahadikum min ke xhunnet ahadikum fil qital. Thotë agjërimi është mburoj, sikurse mburoja që e përdorni ju në luftë, sikurse e përzmuri. Apo do thotë që agjërimi është një lloj mburoje e cila të mburon prej kujt mburon nga mbron do thotë nga zjarri i xhenemit Allahu ta sugjer. Mir po kur thot për amesa se ma lem je hrika, për deri sa aj atë nuk e shqyjen, nuk e copton, nuk e gris, nuk e prish, e me një ditë qëtër ka ardhë, se për ameri Allah ka thonë, ajo grisja është gjibeti, përgojimi, barë që e fjallëve, do thot gjunohet në përgjithsi, e prishin e gjërimin tonë, na shkatrojnë atë, na dopsojnë atë, e nëse do që ti të arrish synimin kryesor që e kërkon agjërimi Ramazanin prej neve, atëherë pa tjetër du që ti marrë me gjitha të shkaqe. Unë me lena Allah të shkurtimi, sot do t'i përmendit disa prej veprave të cilat neve na mundsojnë të ripërtrim imanin tonë. Çështja e parë është marrja e dijes fetare. Shikoni, marrja e dijes fetare në kupton do thotë që besimtarit mësohet ta mësojë fenë Allah të sugjel. Ne, asnjëri prej nesh nuk është dietar, nuk ka lind dietar. Pa që tërdu që të mëson, apo, ju sot keni arë për me mësu, fatkesisht disa erdhen edhe ungritën, për shakë që nuk e bën hoxhën, kjo të kalzon dhe thot që ata nuk kanë arë për me mësu, ata kanë arë për individ, për person. Feja nuk lidhet për individ. Kuptoni një çështje. Feja nuk lidhet për njëri. Po të kishte qenë ashtu atëre ne, sot nuk është dosh me qenë musliman. Sepse Muhammedi sa se për këndru jetë. Pejgamberi Allah të këndru jetë. Mirë po pejgamberi Allah të ka arë me një mesaj. Wa ma Muhammedun illa Rasul. Kat khalat min qablihi ar-rusul. Muhamedi nuk është diçka tjetër përveç e pejgamber. Para ti ka pas shumë pejgamber, kanë ndrujet, kanë vdek. Mirë po ti tash a dush me praktis fen jo. Ti tash a ke ardh me përfitu prej mirësisë Allahut, me mësu prej dinit, apo ke ardh për individ? Nesër individi ka me vdek. Ku ke me shku ti? Ti devion. Për para ka pas shumë xhallon trevat e tuna. Me vdekjen aty janë shkatrur xhamotët, edhe janë shkatrur të vdo xhamotit i ti. Nuk janë sot askund. Pse për shkak se dinin e kanë lidhë me individ. Muslimani nuk duhet që ta lidhë fen me individ. Muslimani është nevojtar të mësoj dinin e tij, fen e tij. E një prej faktorëve që ta shton imanin është dija e dobishme. Dija fetare. E normalisht që prej dijes fetare kulmi e saj është mësimi i librit të Allahut azza wa jall. Meditimi i Kuranit, përsëritja e Kuranit, leximi i librit të Allahut azza wa jall ta shton dijen. Sidomos tash në Ramazan. Kur dihet që besimtari i preferohet më shumë se të lexojë Kur'anin, Kur'ani i ashton me lenë Allahut, i ashton imanin e tij. Kur shtohet imani, e keni pa normalisht që zbutet zemra. E me zbutjen e zemrës normalisht që ndryshon edhe ti. Haramin e shet më qartë, halalin e shet më qartë, i dallon do të thotë kotën nga e vërteta. E ke më qartë rrugën tënde. Edhe më shumë shtohet dashnia për Allahun azza wa jall. Më shumë shtohet dashnia për namaz. Ma shumë shtohet dashnia për ibadet edhe për veprat mira. Allah zotë thot. Wa idha ma unzilat suratun. Kur zbriste një kapitull, një sure, faminhum man yakulu ayyukum zadatu hadhi iman. Kishte prej atyre besimtarve që thoshin kur zbriste një sure kjo i gëzonte ata. Edhe thoshin cili ju ka shtu imani. E besimtar thot Allah zotë kur zbriste një sure ata gëzoheshin shumë. Gëzoheshin shumë dhe atyre ju shtohej imani. Mirpo ishte një grup tjetër. Një grup që thotë Allahu Azza wa Jalla, "Wamma alladhina fi kulubihim maradun." Ata që në zemrat e tyre kishin smundje, "Fa fazadatuhum maritsan ila ritsihim wa matu wa hum kafirun." Kur ata që kishin smundje në zemrat e tyre, kur zbriste një sure, ajo u ashton ti thjesinë edhe më shumë. Edhe më keq. Thotë ata ndruan një jetë duke qenë jo besimtar. E ka për njerëzve të cilët normalisht që libri i Allahut u aknon shpirtrat. Ka prej tyre që libri i Allahut ju pengon, edhe janë ngushton gjoksët. E normalisht është shumë dallim i madh mes tyre dy palë. Po ashtu thot Allahu Subhanehu ve Teala, "E fela yataadabbarun al-Qur'an." Thot ata a nuk po e mediton librin e Allahut, "Walau kana min 'indi ghayrillahi la wajadu fihi ikhtilafan katira." Thot po ta kishin pa, po ta kishin ditë ata se libri i Allahut është prej dikujt tjetër jo prej Allahut, kishin për me pas shumë mos marrveshje. E ke pas si është libri i Allahut Subhanehu ve Teala? A ke po se si është i radhitur? A ke po do të thotë se në çfarë forme do të thotë ajetet kanë zbrit? Surret, kuptimi, mesazhi, si është? Po mos kishte qenë prej Allahut, kishte qenë prej dikujt tjetër, normalisht që kishe me pa përçarje të mëdha. Kishe për me pa do të thotë deformime të ndryshme. Kishe për me pa do të thotë çorodhicë ta merr mendjen tokë. Për shkak se nuk ka mundësi askush ta bëje ose ta zbresë një libër të tillë.
është libri i Allahut Azza wa Jalla. Po ashtu, prej shkaqeve tjera, unë po i përmendi shkurtimisht, e përmenda se çdo temë trajtohet në ligjërat vetë. Thjesht vetë ti përmendi me qëllim që rikujtim, inshallah me lejnë Allahut ti veprojmë sa më shumë. Çështja tjetër do të thotë se neve na shton imanin është njohja e emrave të Allahut Azza wa Jalla. Njohja Allahut Azza wa Jalla njihet nëpërmjet emrave dhe cilësive të tij. Allahu Azza wa Jalla nuk shihet në dunjë. Allahu Azza wa Jalla nuk shihet në dunjë. Allahu Azza wa Jalla shihet në ahiret. Shikoni rastisht ka njerëz të cilët fatkeqësisht po mirë themi, ka njerëz të cilët shpesh herë na pyesin dhe thonë që e kemi pa Allahun ëndër. A shihet Allahu Azza wa Jalla ëndër? A shihet? A ka mundësi me bëti kush Allahun Azza wa Jalla jo? A? A shihet Allahu Azza wa Jalla ëndër? Nëse shembull, sonte kjo rapor me flet. Edhe shef një ëndër dhe të flet dikush në ëndër dhe thotë që jam Allahu Azza wa Jalla. A mendon ti që përmesh Allahu apo jo? A? Nuk shifet normalisht, Allahu Azza wa Jalla nuk shifet në dunjë. Allahu Azza wa Jalla shihet vetëm se në ahiret. Prandaj gjithë që pretendojnë që Allahu shihet në dunjë gabojnë. Gjithë që mendojnë që nëse dikush e shef Allahun në ëndër gabon, ai ka qenë shejtani i cili është tallë me ta. Allah Azza wa Jalla njihet dunjë nëpërmjet emrave dhe cilësive të tij. E kush e njeh Allahun Azza wa Jalla nëpërmjet emrave, atëherë ka për me njoft Allahun Azza wa Jalla. Prandaj thot Allah Azza wa Jalla walillahi al-asmaul husna. Allahu thot ka emra të bukura, emra të mira, fet'uhu biha. Edhe thirrni ju lutni Allahun Azza wa Jalla me ato emra dhe me ato cilësi. Prandaj ti kur i lutesh Allahut Azza wa Jalla fillimi çfarë thua? Elhamdulillahi rabbil alamin. E falenderon Allahun Azza wa Jalla. Apo edhe thua falëndrimi i takon Allahut Zotit të botave. Edhe në fund kur i përfundon lutjet e tua, çfarë thua? Thua o Zot, unë kërkoj faljen tënde sepse ti je dënuesa apo mëshirues. Mëshirues, normalisht. E mëshirues çfarë është? Cilësia e Allahut Azza wa Jalla. Allahu Azza wa Jalla është i mëshirshëm. E do thotë që ti kur e njeh Zotin tënd e di se si e lut, edhe e njeh Zotin tënd e kështu do thotë ti i beson atij. Prandaj thoshte pejgamberi sa sem, që Allahu Azza wa Jalla i ka 99 emra. 100 pa 1. Dhe kush i mëson ato? Kush i di ato? Kush i përthakon ato? Dhe punon me to hynë gjenetin e Allahut Azza wa Jalla. Djetarë thonë që kush e njef Allahun Azza wa Jalla, në përmet këtyre emrave, i beson atyre, e di kuptimin e tyre, edhe e lutë Allahun dhe punon me to, atëre me lejnë Allahut Azza wa Jalla, ati do t'i shtohet imani dhe do t'i jenë gjenetin e Allahut Azza wa Jalla. E njohja e emrave të Allahut, ta shton imani me lejnë Allahut Azza wa Jalla. Po ashtu meditimi, historinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Shikoni historia e pejgamberit sa më shumë e gjerë. Është histori do të thotë e cila kërkon prej neve shpeshherë ta lexojmë. Sepse normalisht është e gjerë dhe ka do të thotë shumë përmban shumë domethënie dhe mësime të. Kush e mëson historinë e pejgamberit Allahu Azza wa Jalla edhe mediton historinë e tij do të shtohet imani i tij, sepse e shef historinë e tij, e shef gjithë përshkrimin e tij, e shef bujarinë e tij, trimrinë e tij, e shef asketizmin e tij, e shef se si arsyet pejgamberi sa me shokët e tij, me gratë e tij, me familjarët e tij, e shef si ka qenë lufta e tij, si ka qenë trajtimi i tij kur ka qenë pyetje feja Allahu Azza wa Jalla, e shef do të thotë jetën e tij, përgjithësi, morali i tij, gjithaj i shef. E çfarë ndodh? Normalisht që shtohet imani jot. Shtohet imani. Mirë po, ta shpyetja është se ne sa e lexojmë historinë e pejgamberit sa. Sa e lexojmë? Sa e lexojmë? Mos tëm fare hiç. Rall kur mbon të një ligjërat, përmendet, atëherë ndoshta e dëgjojmë. Mirë po, me marr me lexoj libër ku folet për historinë e pejgamberit sa, është shumë rrallë. Fatkeqësisht, kur çet parton selefi, ata e lexonin edhe pse ka qenë një periudhë shumë afër, edhe i kanë ditë lajmet shumë mirë. E thoshte Zejnul Abidin Ali ibn Hussein, gjali Husseinit, nipi i Alis radiullahu anhu. Thoshte që ne e mësonim ose i mësonim betejet e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam ashtu siç i mësonim surret e Kuranit. Aq mirë i kanë ditë betejet, jetë përshkrimin e pejgamberit Allahut, që s'ka pas mundësi do thotë ju i ke diçka. Shikoni jetë përshkrimin pasi që përmenda më herët ëndër. Shpesher ka prej atyre që pretendojnë që e shohin pejgamberin ëndër. Që e shohin pejgamberin. A shihet pejgamberin? Shihet pejgamberin. Mirë, po si shihet pejgamberin? Nëse ti e ke pa pejgamberin Allahut, ashtu siç ka në hadithet e vërteta ti e ke pa. Nëse ti e ke pa pejgamberin Allahut, po nuk ka qenë sipas asaj që ka në përshkrimet, në hadithet e pejgamberit, ti nuk e ke pa, ka qenë shejtani. Dashtoll me ty. E ti për me pa normalisht për me ditë, çka duhesh me bë? Duhesh me ditë hadithet. Me ditë mirë për shkrimin e pejgamberit.
Kur e di për shkrimin e pejgamberit Allahu ta xhel, atëra shumë është e lehtë që ta njohshat edhe ta dishat. E njohja për mesasim nuk ka mundësi ndryshe për më njoft, vetëm se nëpërmjet njohjes historisë së tij. Fatkesisht keni dëgjuar njerëz të cilët ende sot e madhit mendojnë që pejgamberi Allahu ta xhel prej mëdhëbit të tij ka qenë hanefi. Shikoni, kjo është marrësh kulmi i ummajut, niveli më i ulët i dijes që njeriu ka mundësi të posedojë. Musliman, edhe mos më di se kush është pejgamberi Allahut, është turpi më i madh. Prandaj do thotë, merrni lezoni. Njohja historisë pensëm ta shtoni moni. Po ashtu. Leximi i jetë shkrimit parëve tonë, njerëzve të mirë. Gjeneratat e para janë ato gjenerata që i ka lavdruar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Janë gjenerata që Allahu xhël për ta ka thonë që Allah është i kënaqur me ta dhe ata kanë qenë të kënaqur me Allahun xhël. Njohja e jetës së tyre, njohja e Abubekrit, e Omerit, e Othmanit, e Alijes, e çervëve sahabe. Po ashtu do thotë njerëzve të mirë ta shtoni moni. Normalisht ti kur e lexon një të përshkrimin e Omerit ose të përshkrimin e Abubekrit, ke për me pa cilësit e ti, virtytet e ti, si ka qenë jeta e ti, si ka qenë raporti i ti me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, si ka qenë raporti i ti me Allahun azza wa jalla, që është shumë më rëndësi për neve. Si kanë qenë, që kanë respektuar Allahun, që kanë respektuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Gjitha këto, si ndikojnë të ti, normalisht që do të ndikojnë mirë, do të ndikojnë pozitivisht. E njohja e njerëzve të mirë, e në veçanti gjeneratave të para, ta shtoni imonin me lena. Se Muhammed ibn Yunus, rahimullah, nuk kam pa për zemrën më të dobishme se sa përmendja e njerëzve të mirë. Nuk kam pa gjë më të dobishme, më të mirë për zemrën time se sa përmendja e njerëzve të mirë. Përmendja e Allahut, ta shtoni imonin. Përmendja e njerëzve ta prish imonin. E përmendja e njerëzve të mirë, kujtimi i tyre, leximi për ta, me lena Allahut normalisht që ta shtoni imonin. Po ashtu, meditimi në shenjat në argumentet e Allahut azza wa jalla që janë kozmike. Shenjat e Allahut, argumentet e Allahut, cilat janë ato kozmike? Dielli, hëna, yjet, trujt, toka, qielli. E ke po? Kur i merr i mediton, i shikon, kur e merr tokën dhe qiellin e shikon, edhe shef që është pa shtylla. Çfarë thua? Tu subhanallah. Si ka mundësi për me qëndru gjithë këtë qiell, pa shtyllë, këtë tokë, si a shkriju, këto male, ato oqeane, ato detra, ato lumenjë, si janë kriju, çfarë nxit te ti? Kjo nxit dashni për Allahun azza wa jalla, ta shton imanin. Apo kur e merr dhe mediton, pak 5 minuta, merr meditoj veç çështjen e qiellit, çështjen e hënës, çështjen e diellit, më lexo pak më shumë për to. Ke për me posë se sot të ashton imoni me lene Allah të zogjen. Thot Allah të zogjen, thot uafi e mfusikum e falat të pësirun. Thot në vetët tuaj. Thot a nuk po mendoni? A nuk po shifni? A nuk po legjikoni? Thot se nurihim ajatina fil e fati uafi e mfusihim. Thot ne do t'ju spjegojmë atyre argumentet e tona në horizont. Dhe po ashtu në vetët e tyre, thot hatta jetë e bejën e lehum ennehu l'hak. Deri sa ta të binden që qërsohet atyre, se Allah Zogjel është i vërtetë. Allah Zogjel thot, inne fi khalqi semawati wal ard, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, la ayatin li ulil albab, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wa qu'udan wa ala junubihim, wa yatafakkaruna fi khalqi semawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadha batilan, subhanaka faqina adhaban nar. Thot Allah në krijimin e tokës dhe qijve, në ndryshimin e natës edhe ditës, ka argumente për ata që mendojnë. Thot ata që e përmendin Allahun duke qenë në këmbë, duke ecë, të cilët janë të ulur, do thot kjo është argument që përmendja e Allahut lejohet, duke qenë në këmbë, apo kur je duke ecë, apo kur je duke ulur, nuk ka problem, përmend Allahun azza wa jalla. Thot edhe meditojnë krijimtarinë e Allahut, na që e ka krijuar shenjat e Allahut dhe thon, o Zot, ti nuk e kriju këtë për kët. Ka diçka, ka urtësinte. E kjo normalisht që ta shton imanin edhe ta shton bindjen edhe më shumë në Allahun azza wa jalla. Po ashtu, respektimi i urdhave të Allahut azza wa jalla. Respektimi i urdhave të Allahut azza wa jalla. Unë e përmenda sa do pak më herët. Falja namazit, dhënia e zekatit, sadakaja, tesbihi, tehlili, tekbiri, leximi i Kuranit, thirrja e mirë, ndalimi nga e keqja, gjitha këto janë prej urdhave të Allahut që ti nëse i respekton me lenë Allahut azza wa jalla, do të shtohet imani jot. E kur shtohet imani normalisht që atëre ndryshon edhe pamja jote. Pikpamjet e tua ndryshojnë, bot kuptimi jot me lenë Allahut ndryshon. Normalisht veprat janë tri lloj. Kemi veprat që janë zemrës,
që është friga, që është presa, që është dashuria, që është aty do thot te vekulin, mbështetja në Allahun e kështu me radhë. Po ashtu kemi do veprat e cilat janë gjuhës, që janë do thot tekbiri, tesbihi, tehlili, fjala subhanallah, elhamdullah, Allahu akbar, thirrat mirë leximi, leximi i Kuranit e kështu me radhë. Po ashtu kemi veprat e cilat janë gjymtyrë, që është sikur se namazi, të cilat janë zeqati, hecja do thot nadhurimin Allahut e kështu me radhë. Shikoni këto janë pak vepra që i përmenda. Pak shembuj, pak sebepe, mi po me lejnë Allah nëse i punojmë, atëre keni për me pasë, me lejnë Allah do shohët i manjot. Këto ishin disa prej veprave që na ishtu një monin. Ta shkaloj prej veprave që na e paksu një monin. Ba një sabër dhe pak. Ma mirë këtu, e i shodhët dhe një sevop, se sa me shku të shpia, e gruja më nënku me thonë që ditë për ditë për aban problem. Ngo një pak. Përsa i përket do thotë, veprave të se të paksu një monin janë shumë, normalisht. Unë shkurtimisht do t'i bie, janë dy faktorë kryesorë. Faktori i brendshëm, do thotë faktori që vetë njeriu është problem i brendshëm, apo faktori jashtë. Këto janë dy faktorë kryesorë. Thoshte një poet, thot, araftu sherr la li sherr, walakin li tawaqihi, wa man lam ya'rif sherr min al-khayr yakhafi. Thoshte një poet, unë e mësova sherrin. Jo që të baj sherr, po ta di ta njohë sherrin që nëse mbije shansi ta dallosh sherrin prej të mirës, çkoj ka e mira e mos bika sherri. Do thot qëllimi i mësimit sherrit ose mësimit veprave të cilat e paksojnë imonin, është që jo ne ti veprojmë, por qëllimi është do thot diçka tjetër, që ne ti ikim atyre. Prej faktorëve që e përmenda fillimisht, mbretshëm është xhehli, është ignoranca, është padia. Shikoni, nuk ka gjuna i cili nuk bëhet vetëm se xhehli është sebebi kryesor. Xhehli, padia, është një prej faktorëve do thotë që besimtarit ia pakson i aspekt i imanit të tij. Pavarësisht do thotë veprave të cilat ti ke bërë. Ke për me pa do thotë që nëse padia jote ekziston edhe vazhdon me lenë Allahut, nëse ti nuk e largon atë ke për me pa që e ka për me çun gjunoj. Prandaj pejgamberi te Allahu të sugjeron shpeshherë nëse e lexoni Kur'an. Keni për me pa që problemet më të mëdha i kanë pasur me popujt e tyre shkaku i padijes së tyre. Prandaj pejgamberi te Allahu që ndërgoj që ti mësojnë ata, ti edukojnë ata. E ata, shikoni çfarë rasti ka pas. Musa sallallahu alajhi wasallam, pasi që e kanë kalu detin, pasi që kanë dalë prej Egjiptit dhe nisën për Palestinë, momentet e para që bitej Izraelit i pan disa popuj që kishin pas marr zota, që kishin zota thot idhuj, çfarë i than Musës? Kalu ja Musa, ijallena ilahen kema lehum aliha, i thanë Musa. Këta pas kanë zota, na bëj edhe neve zota, pasi që këto pas kanë idhuj që për adhurojmë, edhe ne ta kemi dikën që adhurojmë, e tha kale inë në këmë komun të shalun, me të vërtet ju e një popullë, që i nuk dini, po është Ibrahimi e Lejseram, kur populli i vetë nëziste që ta braktisë adhurimin Allah, qëfar i tha? Tha Ibrahimi kul, e fe gajra Allah i te muruni, e abudu e ju hel gjahilun, thot ju, apo mordhëroni o gjahila, ta adhurojnë e jeshtë Allah dikë qëtër, ju apo drejtoni, ose apo po ma impononi ta adhuroj unë dikë qëtër jeshtë Allah të zbëgjen. E Ibrahimi tha që ju jeni gjahila, ju jeni të padishëm, padia juve ju qonë që ju të adhuroni ato zota të cilat ju pretendoni që janë zota. Po ashtu, Allah thot vë karë në fi bujutikun, wala të bërëshnë të bërëgjul gjahilit e lula, i tha grave që ndroni në shtëpite tuaja dhe mos dilni, mos i shpalos një stoli tuaja. Qëllimi i qëndrimit i grave në shtëpi është do thot që si shkarë transmitimi ose si shkarë do thot komentimi i këti argumenti, është do thot që lidhe diçka me gjeneratat e mërshme, që do mos prej kohën e Ademit a.s. Do thot që qëllimi i qëndrimit grave është qëllimi që të qëndrojnë në shtëpi dhe mos t'i shpalosin stolit e tyre kur dalin jashtë. Për shkak se shpalosja stolive të tyre është fitnë, është zbukurim, edhe kjo ka mundësi që ta joshë burrin edhe pasaj do thotë që ndodhin çorodi, ashtu siç ndodhin do thotë marrët në periudhën e Ademit alayhiselam, mes bijve të Ademit alayhiselam. E do thotë këto gjitha ka ndodhur për shka? Për shkak do thotë padijes. E normalisht që padia është esenca. Esenca e çdo belaje dhe koka e çdo keq. Nëse do për me ditë gjunat e tua, se pse ti vepron, më përgjithsi ke për me po si janë për shak padijes tënde. Ndoshta ka mundësi ndonjëherë, e di, edhe vepron shaku që je i dopt shpirtnisht ose me imon, mirë po më përgjithsi, veprat që i bëjnë do thot gjuna qartë ke për me po për shak sa ta, nuk e din që është gjuna, po që i bëjnë gjuna Allah të sëmëgjit. Po ashtu, prej faktorve qërë shkurtimisht, është gafleti. Gaflet, do thot kur njeri është i pakujdeshëm, është i pavëmendshëm.
E gafleti është rreziku më i madh, do thotë, që mund që ta përfshijë zemrën e besimtarit. Thot Allahu xhelalu ve inne kathira min an-nasi an ayatina la ghafilun. Thot shumë prej njerëzve kur janë pyetur argumentet e tona, ata janë gafil. Janë të pakujdesshëm, janë të pavëmendshëm. Po ashtu thot Allahu xhelalu, ja lemun dhahira min al-hayatid dunya. Kur ashtu pyetje çështje dunjas, ata e din çdo gjë, ekspertat. E ke po, kur e pyet për dunjë, ti jep gjitha informacionat. Gjitha i di, ekspert. Kur që thot Allah Zogjel, thot vehum anil akhirat i hum gafilun. Kur a shumpy që akhireti, ata e nga flet. Nuk din kur gjo, nuk e intereson. Ekspert për qëshjet e dunjos. Kurse kur a shumpy që qëshje akhiretit, ata do thot fare nuk kanë interes as që të mësojnë, as që të edukohen me te. Po është frej faktorve qërë, që e qonë njerën që të i bi imani, është mohimi. Ose kthimi i shpinit, kthimi i shpinës uzimit Allah të gjithë. Thot Allah të gjithë, wa men adhlemu, mi men dhukera bi ajati rabbihi, thumë me a'rada anha. Thot, akoma keq, akoma zulumqar. Se sa i personi cili, i përmenden ati argumentet Allah të gjithë, edhe pastaj a i mohon ato. I a këthen shpinën ati, ti a tregon argumentin, i a tregon prej Kurani, i a tregon prej suneti, i a tregon gjitha argumentet me gjithat, a i refuzon. Nuk do. Edhe e këthën shpinën. Wa men a'ra dan dikri, fe inne lehu me ishet e ndanke, wa nahshuruhu jo mërë kijamet i ama, kush e këthën shpinën uzimit tim? Ne do të japim ati jetë ngusht? Jetë ngusht, tojnë komentator të Kuranit, është për qëllim, ato probleme, ato brenga, depresion që e përjetojmë ne, apo? Për çdo ditë do gjon njerëzit, sot nuk jam mirë, kam blon depresion, unë ngushtoj gjoksi, kam problem, e kam këtë edhe këtë. Problemi është ku, ja ka këthej shpinën Allah të zogjel. Argumenteve të Allah, dëshmive të Allah të zogjel. E prandaj thotë Allah, ako ma zullë në qarë, ma të keshë, se saj personi cili i di argumentet e tona. Me gjithat, thotë ja këthej shpinën muzimit tonë. Ebu Bakit e Lejthi, Rahimullah, ose në fakt radio dhanu, thotë që ka mesë sem, kemi qenë ullur në gjami. Edhe për Ameri Allah ka qenë duke full, ka qenë duke legjuru. Ka pos njerëzi sikur se ju tash. Edhe thot Ebu Bakit e Lejthi, thot që erdhën tre persona hynën brenda në xhami. Prej tre personave, dy persona u ndalën, kurse i treti shkoi. Njëri prej tyre e gjet një zbrastir me zhlisje dhe ul. Kurse njëri prej tyre i erdhi turp, tash ose i ka turp se s'ka dosht, për shkak se ka ardh hoxha, e tash ka vë emociona se morën mos të mshofë hoxha, se sa për hoxhën mundi shmoqu lirisht. Edhe hoxha me vet me laqet ma shkruajnë. Amo ti nuk përfiton. E erdhe njëri unë gjmas, edhe i ka armarre. Thonë disa prej komentatorve të aditit, thonë nështë e i ka armarre për shak, mos ti ngushtoj ata që janë për para, e i ka armarre, prej për amesa sem prej Allah të zvugjel, edhe kanë dhejt mas. Disa thonë që i ka arë turp që më të shodë, më të shodë për amesa sem, edhe ashullë, si do qodë. Tha për amesa sem, pasi që e kryti fjalimin, tha për amesa sem, atë ju tregoj për këta tre persona. A i cili erdhi dhe ullë, edhe e mbusha zbrastir aty, tha ustrehua të kë Allah e strehoj atë person. Të thot që e ka fut në në mëshirën e ti. Personit i cili erdi turpe dhe nuk ull, tha Allah u turpërua për ti. Edha i ka morë mirësi diçka, ama jo si kursa i pari. Kurse i treti i cili shkoj dhe nuk qëndruj, tha e ktheu shpinën, tha Allah e largoj e privuj nga mirësia e ti. Apo e shqivni? Shqivoni, do qështë janë dvogla, po janë shumë e vlirë. Problemja se ne pikrish këtu bimi zakonishtë. Kërë janë pyqët disa qëshjet më dha, ne i dimi gjitha ndoshta dhe mundojmë i të vepërum diqka. Ama kërë ashtë pyqët disa senet vogla, fatkesish një i mohojmë ata. Edhe një glishojmë, kjo është për shak edukatës edhe padijës. Se me pas dit vlerën e mezhliseve dikrit, besoj që ku kishte me pas mezhlis dikrit, kishin për me shku. Pa nuk e bojnë fatkesisht. Neve në tërheqin emra. Në tërheqin do tët persona që mund kajtë e qashtu. Ama realitet është disha krisisht qëtër. Prandaj do të duhet qemi ma vetishëm, edhe të ta kuptojmë realitetin ton ma me qërësi. Po ashtu do thot, prej çështjeve tjera që ndikon normalisht është veprimi i gjunat dhe mëkatëve. Shkoni gjunat janë shumë, mëkatët janë shumë. Numri i tyre është i madh, ka gjunat, nda, ka gjunat vogla. Ka do thot gjunoje që ta shkatrojnë nxjerrin prej islamit, ka gjunoje do thot të cilat ta paksojnë pak imanin, po ndikon te ti. Pambarësisht asaj, pamesa se thoshte me një ditë që robi i Allahut kur e bën një gjunat, atëherë i bëhet një pikë zezë në zemrën e tij. Nëse robi pendohet, atëherë i largohet ajo njohur prej zemrës së tij, edhe i ndryshon pastaj zemra e tij.
E nëse vazhdon robi me gjunohe, edhe i shton ato, me lejnë Allahut atëre zemra ti do të mbushet me gjunohe. Deri sa ma vonë, do thot, ajo do të bëhet e zezë. E tha pe Amelia Allahut, kjo pikrisht është fjale e Allahut që kërë arë Kur'an për fjale në ranë, ku thot Allahut zhërë, kella, bel rane, kulubim alama kenu i eksibun. Tha jo, nuk është ashtu për veprat e tyre të këshia, u a kanë buluat atëre zemrë. E normalisht kur mbulohet zemra me gjunohë atëre ma, nuk dalohet e mira nga e keqa. Po ashtu do thot, prej qëshëve qera që ndikon në paksimin imonit, është nefsi i cili thirë për të keqen, nxit për të keqen. Thot Allah së gjelë, inë në nefse la maratun bisu, illa marahim e rabbi. Thot, nefsi thot, nëzit ka e keqa, përve ca që e ka më shiru Allah së gjelë. Nga mesa sem, në hutbën e ti, e kene të gjuhë imamët, fillimisht e falëndëron të Allah. Pastaj, pejgamberi Allah kërkon të mbrojtje nga shirri i nefsit. Thoshte pejgamberi Allah në hutbët e ti, elhamdulillah, nahmeduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. E falëndëroj Allahun, ati i takon falëndërimi dhe tek ai mbështetem dhe prej ati kërkoj ndihmë dhe falje, wa na'udhu billahi min shururi enfusina, te kërkoj mbrojtje nga sherri vetëson, wa min sherri wa min sejjati amalina, dhe nga veprat e këshia që ne i bëjmë edhe vëvrojnë. Pejgamberi Allahut do thot, kërkon të mbrojtje nga sherri nefsit. Nefsit normali shikoni nuk e do i baditin. Nefsit do thot e do epshin, i do tekat, do me shku pas, pas gjunave, do me shku pas epshit, i dohet, i prash bygje i badet e urren. Prandaj e shef që asheran me qindru namaz, prandaj e shef që asheran me prezentu në poligjerata, e shefran që shme lezu kuran me bo veprat mira, nefsi nuk e dohet. Nefsi e do të dëfrimin, e do të thot knaqen, e do thot, i do klasit e kësak dunjoje. Mirë po nuk e do thot i badetin. E pe Ameri Allah i amësoj një dua e Ebu Bekr Sidiku të radionat që ta thot atë mëngjes edhe mbrëmje dhe kur bi për me fletë. Pe Ameri Allah i tha, i thuaj, Allahumma alim el gajbi wa shahade. O Zot, ti cili je do thot, ti cili e njef do thot dukshmen edhe pa dukshmen. Fatira sema vati vë lartë, ti cili ke kryu tokën edhe qiedhin. Thot, Rabbe kulli shej u amelikehu. Zot i gjdo gjëje dhe kryusi i asaj. E shheduen la ilaha ila antë. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër përveç teje, e udhu bike min sherri nefsi. Kërkoj mbrojtje nga sherri i vetes time, wa min sherri shejtani wa shirki. Dhe nga sherri i shejtanit, edhe nga idhujtaria e tij. Kjo është doja që pejgamberi Allahut i mësoi Ebu Bekrit. A shmirë e kenti mbrojtje muslimanit, edhe a shmirë për me marrë me lezu me lejnë Allahut. To ishin faktorët e mbrojtjes. Faktorët e jashtëm, kryesori është shejtani. Shejtani është armiku i parë njeriu. Do thot armik i vjetër që e njeh njeriu shumë mirë. Armiqësia e tij me njeriu daton qyshe prej krijimit të Ademit alayhis salam. Allahu subhanahu wa taala thot inna shaytana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Shejtani është armiku juaj, merrni ju për armik. Do thot që shejtani është armiku më i madh i njeriu. E normalisht shejtani e njeh mirë njeriu. Ja dit dobësitë e tij, ja dit do thot mangësitë e tij, ja dit metat e tij. Edhe shumë lehtë e ka shejtani që të vijë dhe ta çojë njeriu ka ajo e cila ajo është më i dobtë ta shojë deri në gjuna. Qëllimi i tij është që të shojë në gjuna. Nuk ka mundësi që shejtani të shojë ka e mira. Ja ju helladhina amenu la tattabi'u khutuwati shejtan. Allah thotë o ju besimtar, mos i ndjekni hapat e shejtanit, vonë me një tabi'u khutuwati shejtan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Kush i ndjek hapat e shejtanit, le ta din që shejtani thirr në moralitet të keq. E nëse ti nuk e ke kuptuar mirë realitetin e shejtanit, atëre do thot, është rreziku shumë i madh, do thot që ai të mundë shumë lehtë, edhe të çojë na për gjunoje shumë lehtë. Ibn al-Qayyimi e përshkruan një rast shumë interesant, një shembull praktikë si është do thot si qëndron shejtani me ty kur është në pyetje çështja e haramit. Thot Ibn al-Qayyim rahimullah, shembulli i shejtanit me ty kur është në pyetje e haramit, sikur se shembulli jot me një qen i cili është i uritur shumë, te mosi. Thot edhe mes juve të dyve qëndron ushqim edhe komish. E ke parasysh e ke përpara qenë, edhe ti e këtu, mes juve, komish. Edhe shejton, edhe në fakt do të qeni është atë shumë i uritur, që menzi pra do të që të largohje ty edhe të amor atë mish. Apo, ti shkapon, ti bërtet, aj nuk largohet. Ti fol, aj nuk largohet. A gjdo moment shep, do të thotë që gjdo moment prat plejteje, që ti vesh pak të ndalësh, edhe më njërë vijë edhe të amor e ushime e ti. Edhe, kështu është e njëri. Shejtoni gjdo moment e prat, që biri ademi, që qëtë maj dopë, edhe momentin e parë sulmon edhe aty do thot pastaj çon në gjuna. Po ashtu prej faktorëve që jashtëm është dunjë edhe sprova e saj. Normalisht që për dunjon Allahu subhanahu wa taala thot i'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad. Dinë.
Dine që kjo dunjo nuk është diçka tjetër përveç se lojë dhe dëfrim. Vend ku ju mburrin në njëri me tjetrin për sa i përket shtimit të pasurisë dhe fëmijëve, thotë ke metheli gajthin ajeb el kufar. Thotë sikurse shembulli i shiut i cili bie, bie në tokë edhe e mahnit bujkun. Si e mahnit? Kur bie shiu, atëherë del barri, apo del i gjelbër. Kur e sheh bujku, prodhimin që ka dalë dhe është i gjelbër, mahnitet me të. Edhe kështu është edhe dunjoja, kur e sheh njeriu kur është në atë periudhën e rinisë i duket çdo sen e bukur, çdo sen e mirë, e gjelbër apo? Thot mirë, po më vonë thot Allah zot gjelbër, thot thumë me jehiqu. E pastaj e fillon që zverdhet. Që të bie ta humbë shkëlqimin e saj. Teri sa në fund do thot ai shkëtrohet. Kështu është dunjoja. Ner duket e bukur, e ëmbël, e mirë. Mirë, po me kohë ke po, kur e pyet si duket dunjoja, vallai dunjoja nuk është mirë. Nuk po duket mirë. Derisa ka fundi më kur e shef se mos ka, edhe ke po realitetin e dunjos, atëherë thu kjo dunjo që ka rrëshme. Disa e përshkon dhe thonë, dunjoja sikur si një grua, një plak, e mu shumë e shumë, edhe zbukurohet edhe vishet me një robe cilë e ambulon trupin e saj dhe hesna për rrugë. Edhe njerëzit e shojnë mahnitën pas parfumit saj, edhe mahnitën pas asaj veshjes e saj, mirë po nuk e din se shakon brëndësinë e saj. Ajo hes për para njerëzit e shkojnë pas. Deri kur, deri më vonë kur ndalët me një stacion, do thotë ndalët me një periudhë, edhe kur ta hjeke, do thotë atë robën e saj e shofin që është plak. Kështu është edhe dunjoja. Ner duket e bukur, i shkon pas, hec, deri kur e shef se me të vërtetë nuk paska vlerë, atëherë ndalesh më mbetesh. Edhe atëherë më ndoshta as vonë. Ndoshta përpendim as vonë për këtë arsye, dunjoja përshkrimi i saj, është përshkrim te mosi i bukur precis që ka përshkruajtur Allahu Azza wa Jall në librin e tij. Po ashtu, prej faturave me këtë pa përfundim me lejnë Allahut, faturave të jashtëm janë shoqëria e keqe apo shokët. E këshin për amesa sem do thot ka para lajmru përse i përket shoqërisë së keqe. Dhe për ameri Allah thot e regjullu aladini khalili, feljendur me një khalil. Njeri është në fen e shokët e ti, andaj letë ketë kujdese këpë e shoqërin. Normalisht, shoqëria është ajo e cila dalon në shoqërin ku jeton. Nëse do për me ditë për dikë, shikoj do të shoqërin me të cilin ajo shoqërot. Nëse do me ditë për dikën, do për me njëvë dikën, shikoj e shokët, shka i ka, ke për me ditë për ata. Nëse shokët i ka të kafës, dije që edhe është i kafës. Nëse shokët i ka të gjamis, atëre dije që me lejnë allot, edhe i qenë ka i gjamis. E personi i cili identifikohet mas leti, është person do thot, ose identifikimi maj leta është në përme shushrisë ati. Pra ndaj, është fudali bënjoti. Besimtarit nuk i takon, nuk i përket që të ullet me gjdo këndë. Pavarësisht ti mendon mirë, abe mirë ama shikon nëse morali ti është i keq, ai ka për me të prish me lejnë allot. Nëse sjellja ti është e keq, ai ka për me të prish. Prandaj thoshte Sufjan el-Thauri, nuk ka diçka që e prish njeriun, i a shkatron ose përmirësonat si shoqëria. Shoqëria ose të prish ose të përmirëson. Tash varet prej teje. Nëse do përmirësim, gjej shoqërinë mirë. Nëse do shkatrim, atëherë gjej shoqërinë keq. Ke për me pa, do thosë se sa ndikim të madh ka shoqëria. Prandaj shumë për njerëzve që kanë qenë të mirë, janë prish shkaku shoqërisë së keqe. Ndeja me njerëz të këqij, ndeja për kafeni, ndeja për vende ku nuk duhet që të ulet besimtari. E prandaj elus Allahu subhanehu ve teala që Allahu subhanehu ve teala ta bëj për atyre të cilët shoqëria jona shoqëria e ndershme dhe ta mësoj Allahu subhanehu ve teala që tulem me ta. Dhe elus Allahu që Allahu subhanehu ve teala imanin tonë të na ripërtrin dhe të na shton, dhe elus Allahu subhanehu ve teala që Allahu të na ruan nga gjitha ato shkaqe që paksojnë që dobësojnë imanin, që Allahu subhanehu ve teala mos na çojë këto. Dhe nëse kemi Allahu subhanehu ve teala të largojë prej nesh, dhe elus Allahu subhanehu ve teala Allahu të na shtojë imanin, të na zbukurojë atë, dhe elus Allahu që na bëjë dashur që të shkojmë pas ti, dhe elus Allahu që haramin na bën të padashur dhe të urryen në zemrat tona, që ti largohemi atij dhe mos ti afrohemi atij. Wa kullu qawli astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.